Sfaq kërkon zyrtarisht rikthimin në burg të ish deputetit socialist Alji Blako. Sipas prokurorisë posaçme, argumentimet e gjykatës që e liroi atë nga qelia nuk bazohen në ligj dhe as në fakte. U miratua sot në qeveri projekt buxheti për vitin 2023. Sipas Ministrisë së Financave, do të vazhdojë edhe vitin që vjen mbështetja për shtresat në nevojë qytetarët dhe bizneset nga rritja e çmimit të energjisë elektrike. Presidenti i Republikës thirri mbledhjen e Këshillit të Sigurisë Kombëtare ku diskutuan mbi dëmet e shkaktuara nga sulmet kibernetike, ndërsa hakerat iranian publikuan disa të dhëna personale të afro 7000 policëve. Kryeministri Rama dhe krye demokrati Berisha përplasen në distancë për rolin e Akademisë Shkencave. Në 50 vjetorin në saj kreu i qeverisë e vlerësoi për rolin në mbrojtjen e gjuhës shqipe, ndërsa Berisha e akuzon si falsifikuese të historisë. Grupi i deputetëve që mbështesin Enkeleda Alibejain shprehet projdes për të dalë në zgjedhje me një kandidat të vetëm, pasi çdo zgjedhje tjetër do të favorizonte Ramën. Krye demokrati Berisha thotë se nuk ka asnjë kusht, por mbetet i vendosur për primaret. Rusët hakmerret me bombardime të ashpra në Kijev e qytete të tjera pas shpërthimit që shkatroi një pjesë të urës Krimes. Bombat ruse goditën këtë të hënë qendrën e Kijevit, duke vrarë 11 civile duke plagosur 10 të tjerë. Shorti për Euro 2024 e vendosi që Shqipëria të përballet me Poloninë, Çekin, Ishujt Faroe dhe Moldavinë. Shumë e komentuan si grup të lehtë, por zëvendës treneri kombëtarës Ervin Bulku thotë se duhet të qëndrojmë me këmbë në tokë. Zonja dhe zotrimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne punisim edicion në lajmet e orës 19:30 minuta. Me njerë do të ndalemi tek Spaku i cili sot ka kërkuar zyrtarisht rikthimin në burg të ish deputetit Alqi Blako. Si pas prokurorisë posaçme, argumentimet e gjykatës që e liroi atë nga qelia nuk bazohen as në ligj dhe as në fakte. Prokuroria e posaçme kërkoi kthimin në burg të ish deputetit Alqi Blako me anë të ankimit të dorëzuar këtë të hënë kundër vendimit të gjyqtares Irena Gjoka, që e liroi në arrest shtëpie disa ditë më parë. I hetuar në qeli që prej 1 prilli 2022 për dyshimet se ka shpërdoruar detyrën dhe është korruptuar. Për favorizimin e kompanisë fituese të koncensionit të inceneratorit të Fierit, ai fitoi lirinë me argumentet se gjendja familjare është e rënduar, ka fëmijë të mitur për të kujdesur dhe se hetimet për dosjen janë drejt fundit. Por për SPA këto nuk janë argumente ligjore dhe janë të pamjaftueshme për të ndryshuar masën e sigurimit arrest në burg, që sipas prokurorisë është e nevojshme të vijojë për të mos cënuar hetimet dhe rrezikuar largimin e ish deputetit socialist. Tashmë betejë për lirinë do zhvillohet në gjykatën e posaçme të apelit, e cila pritet të hedhë në short ankimin për të caktuar gjyqtarin që do shqyrtojë kërkesën. Ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri i kërkon në gjykatës Elbasanit njojen e periudhës afro 3 vjeçare që thotë se është paraqitur në shërbimin e provës pas vendimit gjykatës shkallës parë dhënë në shtator të 2019. Njoja e periudhës së shërbimit provës do t'i ulte 1 vit e 6 muaj ish ministrit, i cili që prej shkurtit të këtij viti po vuan një dënim të formës prerë. Gjykata e posaçme apelit e gjeti fajtor atë për shpërdorim detyre dhe e dënoi me 3 vite burg. Ndalemi tani tek qeveria ku sot është miratuar projekt buxheti i vitit ardhshëm. Sipas Ministrisë së Financave do të vijojë dhe vitin e ardhshëm mbështetja e shtresave në nevojë për qytetarët e bizneset nga rritja e çmimit të energjisë elektrike. Buxheti i vitit ardhshëm që u miratua këtë të mërkur nga Këshilli i Ministrave është strukturuar për të përballuar krizën ekonomike dhe energjetike që ka përfshirë të gjithë Evropën pas ndërhyrjes ruse në Ukrainë. Ministri i Financave shpjegon se edhe gjatë vitit 2023 është parashikuar që rritja e çmimit të energjisë të mos reflektohet
në faturën që paguhet nga konsumatorët familjar dhe biznesi i vogël. Të krijojnë hapësirat e duhura me qëllim që ekonomia shqiptare të përballojë çdo goditje që mund të vijë në të ardhmen. Ky buxhet do të vijojë të mbështesë mosrritjen e çmimeve të energjisë elektrike. Ibrahim ai specifikon se në dokument është parashikuar dhe reduktimi i nivelit të borxhit publik. Do të vijojmë që gjatë vitit të ardhshëm të kemi një konsolidim fiskal duke reduktuar nivelin e pritshëm të borxhit publik, duke reduktuar normat e deficitit. Javën e ardhshme, projekt buxheti do të dorëzohet në kuvend për të nisur diskutimet në komisionet parlamentare. Qeveria miratoi gjithashtu dhe vendimin për zgjatjen e gjendjes së emergjencës në furnizimin me energji elektrike nga 31 dhjetori 2022 në 31 qershor të vitit 2023. Ministria e Financave Delina Ibrahima i ka sjellë shifra optimiste për ekonominë shqiptare, në krahë të saj ishte edhe guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko, i cili kërkoi të bëhet kujdes me inflacionin, ndërsa shefja e FMN-s për Shqipërinë ngriti shqetësim nismën për amnistinë fiskale. Në konferencën e përbashkët me guvernatorin e Bankës së Shqipërisë dhe shefen e misionit të FMN-s, ministria e Financave Delina Ibrahima i foli për shifra optimiste të ekonomisë. Sipas saj, 6 muajt e parë të 2022 shënuan ulje të papunësisë, borxhi publik do të bjerë në 70% dhe se parashikimet flasin për një rënje të inflacionit. Papunësia gjatë gjysmës së parë të vitit u ul më tej në 11.3%, ndërkohë që punësimi u rrit me 4.3% në krahasim me vitin e kaluar. Ne parashikojmë që gjatë këtij viti të kemi një nivel mesatar inflacioni në nivelin 6.5%. Inflacioni mbetet shqetësim edhe për Bankën e Shqipërisë. Inflacioni në vend shënoi vlerën 8% në muajin gusht, përbën kërcënimin kryesor mbi stabilitetin makroekonomik dhe dëmton perspektivat të afatgjata të zhvillimit të vendit. Ndërsa përfaqësuesja e FMN-s në vendin ton, Jansun, shprehu shqetësim për nismën e amnistisë fiskale. Projekt ligji mund të konsiderohet si një dëmtim për moralin tatimor. Mund të konsiderohet si kartë për të dalë nga detyrimi i pagesave tatimore duke ndihmuar dhe favorizuar evazorët, pasi fal një sër detyrimesh dhe të heshin nga ndjekja penale. Qeveria duhet të ndryshojë ligjin e amnistisë në një program të vetë deklarimit vullnetar, por që ta bëjë këtë duhet të ketë përmbushur disa parakushte. Shefja e FMN-s tha se ekonomia shqiptare ka pasur dëme të mëdha prej vitit 2020, por vendi i ka kaluar mirë vështirësitë. Por kreu i grupit parlamentar socialist Taulant Balla tha se amnistia fiskale do të miratohet. Sipas tij, amnistia mbështetet nga një pjesë e madhe e shqiptarëve. Socialistët janë vendosur për miratimin e nismës së amnistisë fiskale. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Taulant Balla e cilsoi atë si një nismë të nevojshme për të luftuar informalitetin në vend. Ne na rezulton nga Këshillimi kombëtar se më shumë se 2/3 e qytetarëve në Shqipëri e mbështesin një nismë të tillë. Kjo është një nismë dhe një domosdoshmëri në këtë kontekst të ri ekonomik ku inflacioni luftës ka goditur të gjitha ekonomitë e botës dhe natyrshëm edhe Shqipëria nuk mund të bëjë përjashtim. Për zgjedhjet lokale Balla theksoi se Partia Socialiste do të garojë pa koalicion. Partia Socialiste e Shqipërisë ka një aliancë me njerëzit e thirrë të zakonshëm këtij vendi që do të jetë përsëri boshti i aliancës tonë. Saliu dhe Iliri bashkë kanë qenë gjithmonë, edhe kur ka qenë Iliri me ne. Si është ndarë shpirti kur nga Saliu? Pas konsultimeve me presidentin, partitë presin dekretimin e datës së zgjedhjeve. Do të flasim tani për hakerat iranian të cilët kanë publikuar të tjera të dhëna të marra nga sistemet tona. Bëhet fjalë për të dhënat e 7000 efektivëve të policisë dhe ish efektiv për të cilët nuk dihet ende se ku janë marrë këto të dhëna. Të dhënat personale të 6899 efektivëve të policisë së shtetit janë publikuar nga hakerat e grupit të ashtu quajtur Homeland Justice. Përmes platformës së komunikimit Telegram, ata nxorën 4 lista të uniformave blu me të dhëna si identiteti i personit, numri ID, mosha, vendlindja dhe foto. Mes punonjësve ka dhe ish efektiv, të cilët prej vitesh janë larguar nga radhët e policisë. Materiali i shpërndar shoqërohet dhe me një paralajmërim nga grupi i hakerave, të cilët shkruajnë: "Doshta njerëzit në këtë listë janë targeti i ardhshëm,
Bëni kujdes, TVKLA u interesua pranë autoriteteve përgjegjëse për administrimin e këtyre të dhënave dhe mësoi se deri në këtë fazë nuk është përcaktuar ende sistemi nga kanë rrjedhur ato. Për javësh hakerat iranian publikojnë të dhëna sensitive, kryesisht të lidhura me policinë e shtetit. Megjithatë, deri në këtë fazë, vetë Teams nuk është e qartë nëse prej e sulmit kanë qenë edhe sisteme të tjera që përdoren nga uniformat blu. Policia ka mohuar zyrtarisht që hakerat të kenë hyrë në sistemin Memex që disponon informacione mbi individ e grupe kriminale. Prezidenti i Republikës ka mbledhur Këshillin e Sigurisë Kombëtare ku në fokus të diskutimeve ka qenë sulmi kibernetik i Iranit. Në të morën pjesë kryeministri Edi Rama, antar të kabinetit qeveritar si dhe drejtues të institucioneve të sigurisë në vend të cilët raportuan mbi masat e marra pas goditjes. Edhe pse kanë kaluar disa javë nga sulmi fundit kibernetik që u bë sistemit Teams dhe shërbimeve të tjera publike, Presidenti i Republikës ka thirrur paraditën e kësaj të hënë Këshillin e Sigurimit Kombëtar për të diskutuar për përmasat e cënimit të sistemeve elektronike publike nga ky sulm. Për shkak të informacioneve që lidhen me sigurinë kombëtare, në njoftimin për shtyp të zyrës së presidentit, nuk jepen detaje mbi nivelin e dëmit që kanë përjetuar këto sisteme nga dy sulmet, që pas hetimeve u konstatua se ishin të sponsorizuara nga qeveria e Iranit. Të gjithë aktorët që morën pjesë në mbledhjen e parë të Këshillit të Sigurimit të drejtuar nga presidenti Begaj, duke nisur nga kryeministri, ministri mbrojtjes, ai i brendshëm dhe dy ministret ajo e jashtme dhe e financave, por dhe krerë të institucioneve si drejtoria e Akshit dhe përfaqësues të shërbimit informativ shtetëror, kanë raportuar mbi situatën që gjenden sot të gjitha sistemet, duke u referuar dhe raporteve të partnerëve amerikan që kanë asistuar qeverinë shqiptare. Në mbledhi është folur dhe për mangësit që kjo ndërhyrje e hakerave iranian ka vënë në dukje në infrastrukturën digitale, por dhe për investimet që do të bëhen për rritjen e kapaciteteve mbrojtëse. Kryeministri Edi Rama në mënyrë të përsëritur pas sulmeve ka kërkuar mbështetje financiare dhe asistencë nga ekspertë të NATO-s, Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian për të sofistikuar mbrojtjen kibernetike. Në një ceremoni me rastin e 50 vjetorit të Akademisë së Shkencave, kryeministri Edi Rama vlerësoi rolin e saj për mbrojtjen e gjuhës dhe historisë së Shqipërisë. Rama veçoi edhe tre nismat që ky institucion ka marrë së fundmi. Akademia e Shkencave feston 50 vjetorin e krijimit si një prej institucioneve më të larta shkencore në Shqipëri. Parlamenti si rrallëherë këtë të hënë pritje akademikët, shqiptarë dhe të huaj që umblodhen për këtë jubile. Vetë kryeministri Edi Rama ishte i pranishëm në këtë takim ku bëri një bilanc për reformën e akademisë. Një institucion i cili mbrojti me forcë interesin e lartë kombëtar të gjuhës shqipe. Nëse sot ne kemi një gjuhë të unifikuar edhe një gjuhë të shpëtuar, kjo i detyrohet në radh parë akademikëve. Rama foli edhe për tre iniciativat e Akademisë së Shkencave, ato të rishkrimit të historisë, hartimin e fjalorit të madh të gjuhës shqipe dhe enciklopedinë shqiptare. Është e kërcënuar historia e shqiptarëve nga një ignorancë dhe nga një arrogancë e pashëmbull që për shumë vite e ka kthyer mënjanësinë e Akademisë së Shkencave në një territor anësish politike dhe në një arenë ekstremizmash. Ne jemi akoma sot në kushtet kur është e pasigurt nëse mundet apo jo ta shkruajmë një histori të shqiptarëve që të jetë e të gjithë shqiptarëve. Ndërveprimi me komunitetet shkencore të huaja sipas Ramës i ka sjell botës akademike dhe universiteteve 2.1 milion euro ku pritshmëria në 7 vitet e ardhshme kap shifrën e 20 milion eurove. Por një tjetër këndvështrim ka kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha. Ai thotë se Akademia e Shkencave ishte institucioni diktaturës dhe i falsifikimit të historisë. Gjithashtu Berisha ka lëshuar akuzat forta ndaj kreut aktual të Akademisë së Shkencave Skënder Gjinushi. Nga jeta. Deklaratat e kryeministrit Rama për Akademinë e Shkencave, Sali Berisha i cilsoi në vazhdim e falsifikimit të turpshëm të historisë. Nga kjo akademi, të cilës Edi Rama i thur sot lavde asaj dhe etërve të tij, u elaboruar falsifikimet më monstruoze të historisë sonë kombëtare. Lum akuza shlëshoi edhe në adresë të kryetarit të Akademisë së Shkencave. Në qoftë se vërtet në krye më parë kishte një historian të nderuar dhe serioz siç ishte Alex Buda,
sot ka një madrat pas, Skënder Gjirushi, një ish ministër të diktaturës, i cili uzurpoi postin e kryetarit të akademisë duke shitur partinë e tij Tomdoshi. Në konferencën e përjavshme për shtyp, Berisha u ndal edhe tek takimet që zhvilloi me banorët e Lazaratit, ku akuzoi për krime kundër njerëzimit kreun e qeverisë dhe ish ministrin e brendshëm Sajmir Tahiri. Në Lazarat, të gjitha dhënat janë se Edi Rama dhe Sajmir Tahiri kryen krime kundër njerëzimit. Dhe unë garantoj banorët se shumë shpejt do organizoj skuadra dhe grupe hetimi për të mbledhur dhe evidentuar këto krime dhe Edi Rama se them se do marrë shkrimin e merituar për secilin prej tyre. Sipas Berishës, operacioni Lazarati në vitin 2014, në të cilin u arrestuan 18 shtetas për kultivim, prodhim dhe shitje kanabisi, si dhe armëmbajtje pa leje, ishte ndërhyrje e bandave kriminale me uniform shtetërore. Flasim tani për deputetët e Partisë Demokratike, të cilët një zëri janë të unifikuar për daljen me një kandidat të Përbashkët në zgjedhje. Krye Demokrati Berisha thot se nuk ka asnjë kusht, por Berisha është për primaret, ndërsa disa të tjerë nuk janë për këtë. Ndonse janë të rrështuar në krahët e Enkeleda Libeje, deputetët demokrat janë shprehur në unison për daljes me kandidat të Përbashkët në zgjedhjet lokale. Nëse ndodhte kundërta, ata mendojnë se djatha do shkojnë në disfat. Vendimin e morën në mbledhjen e grupit, ku në mënyrë unanime shprehen vullnetin e plot për gjetur format e duhura të bashkëpunimit për zgjedhjet lokale, duke nisur brenda familjes politike më pas me çdo faktor opozitar. Një kandidat absolutisht askush nuk ka të drejtën ta çojë në PD-n në skenarin e 6 marsit. Çdo diskutim tjetër për këtë objektivi i shkon në funksion të kësaj qeverie dhe Ramës. Absolutisht me një kandidat. Mendoj dhe gjykoj që do të jenë patjetër kandidaturat përbashkëta. Çdo zgjedhje tjetër i shërben vetëm një njeriu që ka emrin Edi Rama. Partia Demokratike do të jetë një dhe vetëm një. Në të kundërt, atëherë të vazhdojnë Edi Rama. Sali Berisha, i cili shpreh i hapur për këtë bashkëpunim, e bën të qartë se nuk ka asnjë kusht për këtë proces. As nuk kam kushte, mirëpres cilin do që dëshiron të kandidoj, të propozoj, të debatoj hapje e plot dhe totale. Gazmend Bardhi është i mandatuar i grupit të deputetve që mbështesin Ali Bejajn për të biseduar me palën tjetër në Partinë Demokratike. Por Bardhi kujdeset të shpjegoj se këto nuk janë negociata, por bizedime për të gjetur rrugën e duhur për të mundur kandidatët e shumicës qeverisëse. Do të bisedoj me zotin Paloka për të parë kush është qëndrimi i kolegëve që përfaqëson zoti Paloka. As nuk hym me kushte, as nuk pranojmë kushte. Por ndërsa bashkohen në këtë pikë, palët duket se janë të ndara për mënyrën e përzgjedhjes kandidatëve, pasi Krye Demokrati Berisha është i vendosur për të zbatuar primaret. Nuk mund të tërhiqem nga primaret. Primaret janë një kusht i ekzistencës së kësaj force sot. Brenda muajit tetor, Partia Demokratike pritet mbyll përzgjedhjen e kandidaturave që do të qerojnë në zgjedhjet lokale për bashkitë të mëdha. Shkatrimi i urës së Krimes ka bërë që rusët të hakmerren në mënyrë të tmerrshme. Madje ata kanë bombarduar edhe Kievin, qendrën e Kievit dhe qytete tjera të mëdha të vendit. Ky film tregon njërin prej momenteve kur raketat ruse godasin në qendër të Kievit. Të pak të 11 persona humbën jetën dhe mbi 60 të tjerë civil u plagosën nga rrebeshi raketave ruse që goditën mëngjesin e kësaj të hënë, jo vetëm Kievin, por edhe qytete si Lvivi, Dnipro e Zaporizhja. Duket se kjo është hakmarrja e ashpër e komandantit të ri të forcave ruse në Ukrainë, Sergei Surovikin, për sulmin e të shtunës që lidh Rusinë me Krimin e aneksuar në 2014-ën. Vetë presidenti rus Vladimir Putin e quajti sulmin ndaj urës si akt terrorizmi të Ukrainës. Filmimet tregojnë qartë se ndryshe hakmarrja ruse mbi Kievin u derdh ndaj civilve dhe jo ndaj objektivave ushtarake siç pretendon Moska. Këtë e tregojnë predat që goditën një urë këmbësorësh që faktohet me këtë video, të cilave një kalimtar u shpëton për mrekulli. Në një mesazh nga kompleksi i ndërtesave qeveritare, presidenti Volodymyr Zelensky tha se sulmet treguan se qëllimi i rusëve është të fshijnë ukrainasit nga faqja e dheut. Shefi i NATO-s Jens Stoltenberg dhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen dënuan sulmin më të fundit të trupave ruse, duke theksuar se Rusia ka dëshmuar edhe njëherë botës se përfaqëson terror dhe brutalitet. Të gjitha familjet të cilat do të preken nga projekti zgjerimit të lumit Lana
nga Pallati me Shigjeta deri në Kashar do përfitojnë shtëpitë reja nga Bashkia e Tiranës. Projekti Unazës së Madhe do të vijojë me zgjerimin e lumit të lanës nga Pallati me Shigjeta deri në Kashar. Në funksion të ecurisë së këtij projekti, Këshilli Bashkiak i Tiranës ka miratuar një akt marrëveshje prej së cilës do të përfitojnë të gjitha ata familje që nuk kanë dokumenta për shtëpitë e tyre. Për të gjithë ata që i kanë pronat me letra, trajtohen nga RSH-ja si çdo shpronësim. Pra, ne aprovojmë këtë kontratë që qirajo duhet 3 vite e paguar dhe pastaj të njëjtat metra katror do t'i marrësh nga bashkia. Bëhet fjalë për ata që s'kan asnjë letër, por që është e provuar që këta njerëz jetojnë realisht aty. Belia i shpreu vendosmërinë për të vijuar me projektet pavarësisht bllokimeve që ju bëhen. Që projekti do bëhet këtë seluan topi fare, që do shifni të gjithë aspirantët për kandidat kryetar bashkisë Tiranës që do dergjen përpara fadromave. Asë kjo nuk diskutohet fare, se kjo është i film që e kemi parë. Thjesht po ju sqaroj, jo që do humbni biznes, ajo nuk diskutohet fare. Do dilni dhe më keq se ç'dilte tipikisht partia juaj. Abone falas për studentët dhe subvencionim për konviktet ishte një tjetër propozim që Velia e parashtroi para Këshillit Bashkiak. Ndoshta të lëmë një investim pa bërë, por sigurohemi që subvencionojmë të paktën gjysmën e faturës së konvikteve ose rreth gjysmën. Edhe kemi marrë disa propozime tjera për të pasur abonet falas për studentët gjatë kësaj kohe të krizës. Paketet financiare për abonet dhe subvencionin e konvikteve pritet që të kalojnë mbledhjen e ardhshme. Sezonin e ardhshëm veror në plazhet shqiptare do të ketë përcaktuara stacione të ankorimit të mjeteve lundruese. Shqipëria nis përgatitjet për sezonin e ardhshëm turistik. Gjatë një konference për mediat pas mbledhjes së Këshillit të Ministrave, Ministrja e Mjedisit dhe Turizmit Mirela Kumbaro tha se për herë të parë në Bregdet do të jenë të përcaktuara stacionet e ankorimit për mjetet lundruese. Qeveria po përgatitet edhe për sezonin e ardhshëm veror. Për parën herë fillon dhe zbatimi i stacioneve të ankorimit dhe të bregëzimit për mjetet lundruese. Për vitin që vjen aplikimet në sistemin online për stacionet e plazhit fillojnë me datën 1 nëntor. Kumbaro ndalë edhe tek rregulloria e stacioneve të plazhit. Nuk do të mendojmë për plazhin kur pushuesit mendojnë për plazhin, po të mendojmë më përpara për të marrë gjitha masat e duhura me qëllim që sezoni i ardhshëm të jetë edhe më mirë se sa ky që kaluam. Ndryshimi i kufirit minimal të stacioneve të plazhit publike që do të menaxhohen nga bashkitë ishte 20% e ngritëm në 30%. Duke u referuar të ardhurave të siguruara nga stacionet e plazhit, Kumbaro tha se vetëm këtë vit pushteti vendor siguroi 505 milion lek prej tyre. Kreu i Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për zhvillim Granov është nderuar me medalje mirënjohje nga Bashkia e Tiranës. Një medalje mirënjohje nga qyteti i Tiranës i është akorduar kreu të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për zhvillim Michael Granov. Në ceremoninë e veçantë organizuar në Këshillin Bashkiak të Tiranës, Velia vlersoi se Granov është personifikimi i raporteve të shkëlqyera të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për krajes së tyre. Kongresi Amerikan bëri një rezolutë për Shqipërinë, edhe për të reflektuar mbi sulmet e fundit që ne kemi pasur nga qeveria e Iranit edhe nga shumë prej atyre forcave të errta. Fakti që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin sërish të parët në këtë lloj mbështetje na bën të ndihemi të sigurt, na bën të bindur që kemi marrë vendimin e duhur në këtë raport special. Granov siguroi se bashkëpunimi me Tiranën do të vijojë më punë edhe më të mira. Për mua çdo gjë është për të ardhmen. Zgjedhjet janë për të ardhmen. Njerëzit mendojnë për jetën dhe gjithmonë mendojnë për të ardhmen e jetës së tyre. Edhe ne duhet të mendojmë për gjërat që kemi bërë dhe shpresoj që ajo që do të kemi mundësi t'i zgjerojmë ato, t'i bëjmë edhe më mirë. Me mbështetjen e Fondit Shqiptaro-Amerikan për zhvillim në Shqipëri janë realizuar njësër projektesh të rëndësishme, si transformimi i pazarit të ri, piramidës apo hapja e qendrës Tumë. Këtu përfunduan, zonja dhe zotrinj, ju falenderoj për vëmendjen. Mirupafshim.